Kush është më shumë romantik nga ju të dy, Gala? Gala, 100%. Kush Jo. është më më i dashur nga ju të dy? Gala. Jo, jo, nuk është e vërtet. Shiko, Kristi është shumë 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 i dashur. M mund të them që nga jemi në same level of like love. Hate. Kush është më I think so. kush është më i famshëm në Shqipëri, Gala apo Kristi? Kristi. A do hyp Gala ndonjëherë në Big Brother Shqipëri? O, bo. jo. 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 Se është e vogël akoma edhe ka shumë punë artistike për të bërë. Yeah. A ke ti një mesazh për publikun shqiptar që të do edhe të ndjek dhe i pëlqen këngët e tua? Unë mesazhi im është që nuk e besoj dot që ka shumë njerëz që dëgjojnë këngët edhe like, këngën edhe i pëlqejnë. I cannot believe it. Jam tepër thankful.